Shikues të nderuar, përshëndetje. Në kuadër të zgjedhjeve jashtëzakonshme, sot do të flasim me partinë tjetër, cilën do të konkurrojë në zgjedhjet e këtij viti, pra me 11 qershor, në Partinë Liberale Egjiptiane. Sot kemi të ftuar nën kryetarin për diaspor, Qel Nezirin. I nderuar, mirë se erdhët në emisionin Spektri Egjiptian. Mirë se vjen, faleminderit për ftesën. Fillimisht do të kisha filluar me pyetjen, meqense ju ishit partinë pushtet, do ta thoya kështu, si e shikni gjendjen e komunitetit pas angazhimit tuaj? Edhe pse kjo qeveri pothuajse gjysmë për subjektin e juaj, po sidoqoftë jeni përpjekur ose jeni përpjekur të ndryshoni gjendjen e komunitetit. Faleminderit Lendrit, faleminderit Spektri Egjiptian. Elen duhet ta bëj një falënderim jashtëzakonisht sinqert dhe keni përkrahjen jashtëzakonisht më diasporës. Duhet ta falenderoj Radio Televizioni Kosovës se cili na dha mundësinë që më në fund edhe popullata egjiptiane ta ketë në mediun të vetin, ta ketë në emision të vetin në këtë aspekt egjiptian. Mendoj se njëri nga sukseset më të mëdha për neve ka qenë dhe do të mbetet sepse më në fund edhe kjo popullatë ka arritur që në mënyrë mediale të paraqitet para bashkombazëve, para gjithë popullatës kosovare. Edhe sa e përket qeverisës e kaluar, mendoj se çfarë dim se qeverisa e kaluar ka qenë në të vërtetë me sfida të mëdha, pasi që e dim shumë mirë se deri te formimi, deri te konstituimi i parlamentit kanë kaluar 6 muaj. Pastaj konstituimi i qeverisë dhe kanë qenë sfida të ndryshme të cilat na kanë pengu që proceset për në të mirë të komunitetit egjiptian të shtyjnë përpara. Jemi pashtu dëshmitar se këto procese kanë qenë në të vërtetë kanë marrë një formë ta quaj mjaft të rrezikshme pasi që kemi pasur rastin në parlamentin e Kosovës shohim edhe lotcels, gaz lotcels edhe shohim skena jo të dëshirueshme për gjithë popullin e Kosovës. Por megjithatë unë mendoj se Partia Liberale Egjiptiane ja ka arritur qëllimin që sado kudo ta sensibilizoj çështjen e popullatës egjiptiane në Kosovë dhe në përgjithësi. Njëra ndër sukseset më të mëdha mendoj se ka qenë ngritja e identitetit të kësaj popullate, i cili identitet ka qenë faktikisht i humbur për shkak të neglizhencës së paraardhësve tonë. Mendojmë dhe jemi të bindur se me zgjedhjet e jashtëzakonshme neve ne kanë zgjetur në momentin më të dur. Kur thamë në momentin më të dur, mendojnë ata se ne jemi në kulm të sukseseve. Dhe këto suksese do të jenë ato të cilat do ta vlerësojnë punën dhe aktivitetin e Partisë Liberale në përgjithësi. Neve na mbetet që fjalët tona dhe presim nga popullata që të mos na gjykojnë nga fjalët, por të na gjykojnë nga veprat tona. E veprimet tona kanë qenë evidente dhe janë ato që shihen në çdo segment të jetës popullatës egjiptiane në përgjithësi. Kur jemi te vlerësimet, më intereson si qëndron strukturat e PLE-s sot dhe pse mendoni që sërish duhet Partia Liberale Egjiptiane të jetë përfaqësuesi i komunitetit egjiptian në kuvendin e Kosovës? Sa i përket strukturave, vetëm shembull konkret ta marr, tani jemi në prag zgjedhjeve parlamentare që po i presim me padurim në 11 qershor. Këto struktura tani më janë të konsoliduara mjaft mirë sepse në listën tonë zgjedhore janë 50 kandidatë, 30 për tyre janë me fakultetë. Kjo na bën krenar dhe jemi shumë bindur që me këtë listë zgjedhore do të arrijmë qëllimeve tona. Unë sa të kam dhënë para jush dhe para gjithë opinionit kosovar dhe sidomos para popullit tim dashur egjiptian, t'ju njoftoj se lista do të i prind lideri ynë apo kryetari i Partisë Liberale Egjiptiane zoti Veton Berisha, ndërsa numri 2 i partisë. Kjo është hera e parë që kam deri që sa të përceku, është pikrisht doktor Abdullah Safoni. Doktor Abdullah Safoni ka pranuar me kënaqësi më të madhe si të bashkangjitet listës së PLE-s dhe tjerë të bindur dhe jam shumë i bindur që më në fund edhe Gjakova, sepse pikrisht sot zgjidhim në Gjakov, do ta kuptojnë se ta kesh në radhët tua një lider si është një kuadër aq shkollum si që është Abdullah Safoni, është nderë, është kënari dhe presin nga Abdullahi që ta jetë kontributin e ti maksimal që kjo popullat të jetë për para. Dhe është hera e parë një histori tonë që në listën e PLE-s kemi edhe përfaqësuar edhe diaspora. Në të vërtetë na kanë ndaru, duhet të falenderoj sidomos kryesinë e Partisë Liberale Egjiptiane sepse në këtë listë për herë të parë thamë diaspora është përfaqësuar në mënyrë të denjë. Në listë do të jemi edhe unë, pra si përfaqësuesi diasporës. Në listë do tjetë Nasser Kongjeli, kryetari i degës së PLE-s në Gjermani,
dhe me lazim shala nën kryetari I Partisë Liberale Egjiptiane në Gjermani. Pra, me këtë sinjal, Partia Liberale Egjiptiane në ka dhënë me kuptu se diaspora e ka marrë vendin e merituar për zgjedhjet e 19 qershorit. Ti kthejmë pak edhe herë, pse duhet votuar për lejen, pra pse jo partin Iniciativa Re Demokratike e Kosovës, për shkak që ju jeni dy subjekte tashmë nga radhët të këtij komuniteti që gëroni për vendin e rezervuar. Pra, cili kishme qenë komenti juaj, pse duhet Partin Liberale Egjiptiane për ta votuar? Cilat janë avantazhet e partisë tuaj? Shqyqojnë pra se gjithasht na I Radikën nuk e konsiderojmë si parti kundështare, po e konsiderojmë vetëm si parti rivale. Por jeni ngarë si bashkë. Por jeni ngarë si gjitha subjekte tjera politike. Mirë po, duke marë parasysh që për 14 vite rezultatet që I ka rritë ajo parti, nuk mund të kontestoj askush. Mirë po nëse shqyqojnë periudhen 3 vjeqare sa ka rritur Peleja, mendoj që rezultatet janë shumë të prekshme dhe poshien në çdo aspekt jetës. Rezultatin më I madh dhe më I mirë për neve është që më në fund kjo popullat arriti që ta mposhtë kalan e quajtur RTK. Kur thamë këto, për jetë parë, në historinë e këti populli, ky popull e ka sat spekën e zitjanë, që për mu është një moment të jetë historinë. Se thamë këto? Ne edhim që jemi Shqipë folës, edhim që gjua jonë amtarë është Shqipe, mirë po me djumbi spekët e zitjanë, ka dhonë mesajën e qartë, që kjo popullat nuk kërkën lëmosh, por kërkën që tjetë e barabart në gjitha institucionet dhe tjetë e barabart për e gjithë. Dhe të kjo jetë me guptu që keni ndiku ma shumë përshkak që edhe kërkeset kanë qenë edhe nga ishë subjekt I kalun për hapsirën mediale. Po, une I uroj para forësit apo aj që ishte ma parë këtu, sepse mërë mirë kërë e parë spekën e Egjiptian. Në të vërtetë undiva mirë, sepse pikrisht e në atë medium cilin ne krijuam. Edhepse kanë pas shumë, se kanë pas mundësi me kryu edhe mërë parë, mirë po shumë isha I lumëtur që më në fund e pash një kryetar të partisë politike pash të Egjiptiane, që erdi pikrisht këtë spekët e Egjiptian, në cilin nga kemi dhonë në kontribut të jarë zekonisht madhë. Ndua të ju thënë vetëm një thonit e drejtorit e televizionit Kosovës, I cili në një takim me Veton Berishën I ka thonë, si kur mos tishtë këmbullësia juaj, kjo emision nuk do të egzistante. Pra, ka qenë këmbullësia e deputetit Veton Berisha që ka arrit, që manë fund edhe në takim emisionin tonë, me cilin krenohemi, sidomos me gazetarin tonë historik, që unë gjithmonë këmë qëjtë historik, e kjo pa dyshim që është lëndrit qëri. Dua të falenderoj edhe kërë redaktorin Rabishe Muazjeri, cilë në nëndë vërtet në kanë dimu që kjo mision të këtë cilësinë duhur. Po si do që tjetë, po besoj që e mediumi që mos të keqë kuptohemi është neutrale dhe jep hapsin të gjitha komunitetit të egjiptian. Mirë, të kthehemi pak të intervenimi I fushave me cilin tashme ju në kuadrë të programit tuaj do të ndikoni që të përmisohet jeta komunitetit dhe një familjë do të I bindni qytetarë pëse duhet votuar juve. Keni krijuar ndonjë program veçantë në fusha ku do të intervenoni? Unë ju thashe dhe në fillim që ne kemi nevojt gjykohemi në basë veprave e në basë fjallëve. Shambulli ma I mirë është që kemi arrit si parti politike jo vetëm të jemi në skenë kosovare, po të jemi edhe afër popullit. Kjo është shumë rëndësishme për neve. Na si minoritet që jetojmë Kosovë, kemi nevoj për një lider I cili është afër popullit. Mendoj që deputeti ju në Veton Berisha ka arrit që faktikisht lokomotive që ka qenë e ndalur në diaspor, ta vej prapë në vizje. Ka rrit me punën ti, me aktivitetin e ti, ka rrit që ta mobilizoj Zvicrën, ta mobilizoj Gjermanin dhe ta mobilizoj Suedin. Sot jënë këto 3 degë ashtë forta, sa unë I falendërej, shuizërë rasin të falendërej gjitha degë të pelejes në diaspor, që për aplikime në KCZ kanë arriti të bojnë 1600 aplikime. Kjo është sukses I madhë. Mendoj që është kjo punë edhe sukses edhe I trungu tonë në Kosovë, sepse ja ka arrit që të I mobilizoj njerës dhe të I vetisoj se vendindja jo në është Kosova dhe duhet kontribuojnë për Kosovën. Kjo parë prakisht është rëgullimi I strukturave që I ka organizu partia, po mund me interesën të di pak ma gjënsisht në cilin fush me ndoni që duhet të intervenuar në Kosovë.
E posaçërisht ndaj komunitetit egjiptian ku keni pa deri tash mangësi ose sfidë që është ballafaçu, pra mundet me qenë edukimi ose strehimi komuniteteve, ka krijuar ai strategji të mundshëm partia juaj. Ne jemi akuzuar se më shumë po I përkrahen programet humanitare. Jemi faktikisht jemi akuzuar, mirëpo duke parë neglizhencën e shtetit në përgjithësi. Duke parë gjendjen e vështirë të komunitetit, ne jemi detyruar se faktikisht jemi detyruar që t'i dalim ndihmë popullatës. Ta marrim vetëm shembullin e fundit. Deputeti Veton Berisha I lën gjitha punët çka I takojnë atina dhe detyrohet se mentor Berishën ta merr me kert vetin, ta dërgoj në spitalin e Tiranës, ta operoj dhe sot ai njeri fal angazhimin e tij jeton pranë familjes, jeton pranë vajzës së tij, cilën s'ka pas rast më pa vetëm kur ka qenë 6 mujore. Pra, kjo është ndoshta diku I duket se peleja po merret vetëm me humanitet. Mirë po, bie pyetja ku janë shoqatat? Ku janë shoqatat humanitare që ekzistojnë në diasporë, cilat në asnjë mënyrë nuk janë gjendje me bashku popullin, me grit zonit dhe me ndihmu popullin. Sfera tjetër për cilën ne jemi të angazhuar në të ardhmen, sigurisht është arsimi. Arsimi, sidomos këtë projekt e ka marrë diaspora për sipër. Vitin e kaluar, në muajin maj, diaspora I ka shpërndar 5.000 euro ndihmë studentave. Ka qenë ndihmë ndoshta një shumë simbolike, mirë po ja kemi arrit që ta sensibilizojmë gjendjen e tyre, ja kemi arrit që ti shtyjmë për para që të vazhdojmë me studime, sepse vetëm në shkollim kjo popullat ja arrit cakut për aty ku është njësër. Pra, më ndoni që duhet krijuar politika, apo duhet sërish deputetit bëj veprime të ngjashme humanitare? Mendoj që... Sepse një famënyrë I takon subjektit krijoj politika. Sigurisht. Një që shtetit merë vëmendje ndaj gjendjes në fjallë. Na jemi të vëdishëm. Na jemi vëdishëm që shtetit duhet merët ma shumë me këtë popullat, sidomos në sferën e shëndetësisë. Ku shëndetësia në Kosovë, për fatkeq, është një hapë shumë mbrapa, sidomos përëndimit. Por të e pa gjendje në shtirë të komunitetit. Të e pa një gjendje jashtë zakonisht katastrofale, mund të thamë, sidomos në sferën e shëndetësisë, kur njerëzit paraqiten te na dhe kërkojnë ndihmë. Ne nuk jemi ata cilët mund t'i thojmë popullit shko të rokit këtu apo të rokit këtu. I vetme dera hapur tani për popullatën egjiptiane është peleja, sepse neve na kanë trokit në derë dhe jemi detyruar që t'i hapim derën. Dhe kjo ka qenë mënyra e vetme për t'i ndihmuar. Mirë po, në të ardhmen, unë shpresoj që me zgjedhjet e 11 qershorit do zgjedhen edhe shumë probleme tjera. Sepse ne si subjekt politik presim nga popullata që del më sërbëkisht në zgjedhje, me edhe me ndihmën e diasporës, ta kemi edhe deputetin e dytë në parlamentin e Kosovës. Me ardhmën e deputetit dytë në parlamentin e Kosovës, fuqia jonë do të rritet shumë, sepse do ta kemi votuesit për mbrapa neve. Fuqia e votuesit është shumë më e madhe dhe fuqia e dy deputetëve tashëm në parlamentin e Kosovës do të jetë shumë më e madhe në mënyrë që të krijojmë politika si në sferën e arsimit, sferën e shëndetësisë dhe në gjitha sferat e jetës për gjithë popullatën e Kosovës. Ti kthehemi pak aktiviteteve politike që tashmë edhe opinioni ka pas rastin të shoh në rrjetet sociale kryesisht postuara edhe nga deputeti Berisha, ndërta ka të bëjë edhe me largimin e strategjisë së komuniteteve romashkali egjiptian apo me atë emrin e famshëm antikushtetues RAE, me cilin ju e konsideroni të suksesshëm largimin e komunitetit egjiptian nga kjo strategji? Pra se gjithash akronimi RAE është pikrisht racist. Dhe nuk ka dal në skenë rastisht, por e ka pas një qëllim të caktuar. Mirë po, me daljen nga strategjia e komuniteteve rom ashkali dhe egjiptian, egjiptianët e kanë kriju strukturën apo e kanë kriju identitetin e vetë kombëtar për herën e dytë. Se thamë këta? Popullata egjiptiane s'ka nevojë për integrim. Kjo popullat gjysh e stërgjysh ka folë gjuhën Shqipe, ka jetu së bashku me Shqiptarët, ka qenë si në ditë të vështira edhe në ditë të lira së bashku me ta. Vetëm t'ja vërë shemullin në diasporë. Popullata egjiptiane e ka ndihmu shumë proceset përgjithsi në Kosovë. Ju ka përgjithme të madhe fondit 3% dhe fondit e lina 3%, ku egzistojnë fakte me shkrim që ne I kemi përgjithje të një, sepse në momentin kur Kosova ka kërku diçka për ne jemi kanë gjendje dhe I kemi ndihmu.
Mirë po. Por momentalisht e konsiderani të suksesshme lagjën. Suksesshëm, sigurisht se. Pse? Dalja nga strategjia e re për ne është suksesi më i madh i kësaj. Pse? Sepse asgjë të mirë kjo popullat nuk ka pas nga strategjia e re. Unë nuk e di se kush ka përfituar nga kjo. Përkundrazi, ky ka qenë një nxitje për popullatën tonë. Nxitje edhe nxitje shumë i madh. Sepse kjo popullat nuk e ka ndërmend mu identifikuar me asnjë popullat tjetër. Ne jemi popullat të veçantë, popullat që kemi origjinë egjiptiane dhe jetojmë në Kosovën tonë për cilën kemi kontribuar shumë. Kryetari Neziraj nga Iniciativa Re Demokratike Kosovës e ka vlerësuar si dëmshëm në kuptimin pse nuk është identifikuar vetëm komuniteti egjiptian nga kjo strategji, po jo të largohet nga fondet për shkak që shoqënia civile sipas tij nuk mundet me mbijetu dhe po humbin fonde të mdhaja të definuara për këtë komunitet. Prandaj e vlerësoni si tillë ju? Ne si parti politike ne mendojmë që fondet tilla neve nuk na nevojiten. Edhe tu të identifikohemi vetëm me fonde. Kjo popullat e ka forcën, e ka aftësin, si shkollimit, sepse ne llogarisim se kemi dikun 300 student, 300 njerëz me kualifikim të lartë, cilët do t'i arrijnë qëllimet tona. Nuk e shohim si dështim, përkundrazi ne e shohim si sukses dalje nga strategjia. Sepse të dalësh nga një strategji raciste, që askund në botë, nuk thirën tri komunitete me shkrujnët e para. Kjo është në të vërtet një shpike që është bërë mas lufte, sepse kur më parë s'ka egzistu, dhe ne nuk mund të identifikohme një strategji tjilë. Unë ju thashë që kjo popullat e fletë gjuhën Shqipe, ka jetu gjithmonë afër popullatës shumicë shqiptare dhe nuk ka nevojë për asnjë integrim tjetër. Mirë, a ka nevojë të ketë një strategji veçme për komunitetin egjiptian? Po, është e vërtetë. Për shkak të përfitojnë nga fondet të paktën sepse nuk është vetëm të lëshët e edukimit, po strehimit dhe çështje të tjera me cilën strategjia i parashet. Sigurisht. Ne në tarmën e parashohim se ta krijojmë një strategji tonë të veçantë, pasi që kemi dalë nga strategji dhe në tarmën do ta kemi dhe jemi shumë i sigurt që në tarëtën kjo popullatë dhe këtë strategjinë dhe me cilën të identifikohme dhe do të jarim suksesin në tarëtën. Mirë, këthejmë pak të aktualiteti politikë, po ishojmë, po të ishe në aspektin jo formal, disa prej partive të komunitetëve në përgjësi, por edhe shumicës kanë krijuar koalicionit të ndryshme. Ka kriju ndo një koalicion Partia Liberale Egjiptiane? Partia Liberale Egjiptiane, përmes kryetarit tonë Veton Berisha, ka dalë me një postim në rrjetet sociale dhe i ka lut partitë politike edhe të egjiptianëve edhe të ashkalive që ta krijojmë një listë përbashkët dhe dalim zgjedhje me listë përbashkët. Ata kanë pas një javë kohë që na përgjigjen, por për fat keq asnjë përgjigje nuk kemi marrë. Do thotë ngrani veten. Faktikisht është evidente që na ngarojmë veten, dhe sot kemi marrë konfirmimin nga KCZ se ne do të ngarojmë veten dhe kemi listën për 50 anëtarëve. Kandidatëve në këtë të për deputet. Mirë, t'i kthejmë edhe një pyetje, me qenë se jemi po thejse në fund të emisionit, mobilizimi diasporës, përmendet ka një mobilizim kësa i radhe që kanë shprej ga dishmërim për të votuar, sepse ende nuk kemi ardhë të procesi votimit. Që kanë nërkuptonë kjo për diasporën, me qenë se jeni edhe në nënkryetari i partisë në aspektin për gjithë diasporën? Është në vërtet në kanë bënë ndërë, si do mos ke qezeja që më në fundë u i arriti që në fusin e për listat zhjedhore. Tjemi pjesë e barabartë e votuzve, si në Kosovë ashtu dhe në diasporë. Na kemi qenë shumë mobilizuar, kemi mobilizuar qëtë diasporën, një thashtë që 1600 aplikacione kanë shku nga Zvicra, Gjermania dhe Suedia. Doa në vërtet të i falenderoj tani udhëhesit tonë cilët janë atje. Dhe duhet të falenderoj sidomos kryetarin e degës së PLS në Zvicër, zotin Bajazit Arize, i cili edhe pse ka qenë faktikisht duke u tur për Kosovë dhe vetë, ka arritë të shtypë mas 1200 aplikacione dhe të shpërndaj përmes sekretarit Mursel Dolci. Ky ka qenë ai suksesi më i madh. Gjithë na kemi marrë ka një konfirmim nga KCZ-ja se ato lista tona, dhe përthonë ato registrimi tona e në pranu, dhe na presim që tani ta morim fletë votimin dhe të votojmë për ata që mendojmë që në të të në vëdhesin mas miri. Unë i kësha vo ftes gjithë votuze, që nëse në të vërtet nuk e ka ndërmen me votu PLE-in, ju kësha lutë që të mësaqojnë votit të tërka, po të jepin e vali tonë i rëdekes, sepse në fundit ne jemi një.
jemi parti në shtatë ndara, por e kemi qëllimin e njëjtë. Por neve ishkon shumë rëndësishme që nëse vota jonë, nuk në jepet neve, të jepet partis i rrët e kërë, njërë që ta kemi një përfaqësim dinjitas dhe të jemi të përfaqësum ashtu si nga ka hije. Edhe mos shkoj vota jonë në drejtime tjera. Do të njëzirë, ka që kishim kohë, falimderit për... Falimderit në ju për ftesën, është privilegj për mu që të jemi ju, falimderit shumë. Shikues të ndruar, kjo është e tërë për këtë emision. Ju mos harroni të na shkruani në emailin ton zyrtar spektregjipian@rtklife.com. Deri në emisionin tjetër të radhës, mirëmbëjtje.